Ende mbetet mister fati i dy marinarëve shqiptar tani së peshkimit Çelepia 2, e cila po mbahet pen nga marinari egjiptiana Del Muhammed Salam në afërsitë të Aleksandrisë në Egjipt. Dhimbje, lot e lutje kanë familjen Eluan Memës, 36 vjeçarit, i cili është marrë peng nga një egjiptian, pjestar e kujpazhit të anijes Çelepia 2, ku Luani punonte prej 2 vjetësh. Dy prindrit e tij të moshuar, Lulzimi dhe Shqipja, me lot në sy, i drejtohen strukturave të shtetit të vënë dorën në zemër e të sjellin Luanin në banesën e tij pranë dy prindërve, pranë djalit të tij 4 vjeçar. Kërkojmë nga shteti që të vijë fëmia këtu, se ç'është kjo? Djali i pafajshëm, qa merti, sa mund të kapshin ato ndetë, qa do merti ati aman, sa për i qa bukë, qa mund të marrësh ndetë. Ose diçka që është dukë më në ure shqiptarë, dhe botë për gjithë një i huj. Të dy prindrit kanë kaluar një natë të tmerrshme mbrëmje në shkuar, të kësa kanë parë të lidhur këmbeduar me zinxhir djalin e tyre i cili mbahet peng në anije. E pam, ishte i lidhur djali a shumë e dur me kamu, u të merru, u të merru. Ti ke folur vetë me djalin? Jo, vetëm thjesht ai Ramadan e dy ka fol, edhe më tha, foli më shumë tata, është në rregullta. Ankthe Lot ka edhe në familjen e 55 vjeçarit Dimitër Malja në lagje numër 15 në spital të Durrësit. Djali vetëm i kapitenit e anijes Dimitër Malja, Damjani, 25 vjeçar, i bën apel shtetit të ndërhy për të liruar pengjet. I bëj thirrje shtetit, mua që të ngjej, të japi një drejtim dhe ta di dhe unë ku është babi, si është babi, është mira, është keqja, nuk e di, se nuk kam asnjë lloj ideje. Gjithkohon kam netur vetëm nangs, mami është bërë shumë keq, nuk është gjendje fare për asgjë. Nuk e di, të paktën ta kem dhe këtë mirë ose ta mbledhim me nën shkshu ose ashtu. Ndërsa e cilëson të cuditshëm faktin që egjiptiani nuk sjell një foto të babait të tij, ndryshe nga çveproi me Luan Memën. Kjo gjë na ka bërë nankth, nuk e di më arsyen pse nuk e sjell foton. Djali i pronarit të anijes, Florian Çelepia, në një intervistë për News 24, deklaroi se ka vijuar bisedën me marinarin egjiptian, kërkesat e të cilit janë të pakuptimta. As vetë se din ai se çka kërkon. I erdhon 70.000 euro. Okej, okay, kena bo lekë, do t'i bim. Jo, du i qinë, i qinë, okej, okay, mregull, i qinë. Të shi thote kam shita njen. S'mi intereson, s'mbjen meja për shtetin, unë jam shteti. Çelepia deklaron se shteti nuk po lëviz, ndërkohë që vendodhja e anijes dihet. Në Aleksandri, 20 milje larg portit, diku i bjen një orë për të shku atje, një motorskaf, gjysore, tre qerekore me e kap, me lokalizu. Ndërsa e cilëson ngjarjen të rëndë. Janë dy babalarë që dolën ndet për 100 lekë, vjetra, me ushqy familjen e vetë, e kur vjen fundit, vi njëri nga Egjipti, të rëmbej barkën me gjithë dy marinarë, nuk ka ku të shkoj, kjo është një akt terrorist. Ndërka, qëtimet janë duke u zhvilluar nga sektori krimeve të rënda në policinë e Durrësit për pengmarje e shantazh. Deklarohet se deri tani nuk dihet se si do të veprohet pasi pengmarja ka ndodhur në Shqipëri. Kjo është një pjesë e bisedës së shkëmbyer ndërmjet e egjiptianit dhe e pronarit të anijes. Ndërkohë, në një foto të dytë të dërguar nga Salam, duket marinari Luan Mema, teksa punon brenda anijes.